لله رب العالمين نحمده ونشكره ونستعينه ونستغفره والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ربي زد علما. Fillimisht, ju përshëndesim me përshëndetjen islame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Paqja, mëshira, rahmeti dhe begatite Allahut qofshin mbi të gjithë besimtarët, mbi të gjithë muslimanët, kudo që janë e kudo që gjenden. Gjithashtu, të mos harrojmë të falenderojmë edhe juve si staf i xhamisë në fshatin Badic, së bashku me hatibin e juaj, Hoxhën Jasir, si dhe këshillin e xhamisë. Ju falenderojmë për ftesën, ju falenderojmë për respektin të cilën na bën, pasi që ai i cili nuk din të falenderon, është shumë normale se nuk do të falenderojnë edhe Allahu. Allahu do të falenderojnë njëri tjetrin që të falenderojmë në botën e ahiretit. Allahu është përbleft edhe njëherë. Falendrimet dhe lavdimet i takojnë të madhit Allah. Përshëndetjet dhe salavatit dërgojnë shpirtit të nderuar Muhammed sallallahu ta'ala alaihi wasallam, profetit të fundit në rrugë toksor, udhëzuesit ton më të mirë, mësuesit ton, edukatorit ton, prej të cilit kemi mësime gjatë tërë jetës deri në ditën e gjykimit. Nuk duhet të harrojmë se jemi në muajin Ramadan, ku edhe Allahu i Madhërisëm në shumë ajete kuranore na përmend na cek rëndësinë apo vlerën e këtij muajit të Ramazanit. Ne nuk do të mbajmë temë edhe nuk do të përqendrohemi në fjalët ku Allahu thotë Astaghfiru billahi bismillahir rahmanir rahim Shahr Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran. Muaji i Ramazanit është muaji i shpalljes së fjalës së Allahut. Muaji i Ramazanit është muaji i zbardhjes, ndriçimit të kësaj rruze toksore. Do të thotë Kur'anit. Fjalët më të mira të cilat ekzistojnë, edhe fjalë të cilat askush përpos Allahut të Madhërisëm nuk ka mundësi që t'i rëndit, edhe t'i bën radhës fjalë pas fjale. Përpos krijuesit të vetëm Allahut, përpos atij i cili krijoi tokën, atij i cili krijoi qiellin, atij i cili krijoi rrezet, edhe gjithçka ka fis sama wal ard. Gjithçka ka në tokë dhe në qiell. Për gjithë është i vetmi meritor Allahu. Allahu i cili nuk ja ka dhënë mundësi askujt tjetër, edhe asnjë pejgamberit të ndërhyjë apo të ndërmjetëson se si ishte forma në të cilën e krijoi tokën dhe qiellin Allahu i Madhërisëm. Mirpo, nuk duhet harrojmë se paraprakisht muaji i Ramazanit apo 30 ditëshat e agjërimit
Allahu i ndajti në 3 kategori. Edhe atë kategorinë e parë të mëshirës, do me thonë 10 ditëshët e para të muajit të Ramazanit, dhe 10 dyshim e pjesës së dytë të faljes apo kërkimit taube dhe lutjeve duajeve tona, dhe 10 dyshim e tretë apo të fundit shpërblimin të Allahut të Madhërisht. Do të thotë për çdo ditë Allahu ka radhit diçka. Për secilën ditë të agjërimit, Allahu ka shpërbly njerëzit me shpërblimin e tij, me formën e tij, ashtu siç din ai më së miri. Të nderuar xhamatni, nuk duhet harrojmë se i kaluam 12 apo 13 ditë të muajit të Ramazanit. Shkuan dhe as pak nuk e menduam se si kanë shkuar dhe sa shpejt kanë shkuar. Mirë po për kënd. Për atë person i cili me mish e shpirt gjatë 3 vitit e ka prit këtë muaj të begash në muaj të Ramazanit. E ka prit me gëzim dhe me lot se kur do të vjen. Pse? Pasi që këtë muaj, sikur edhe shumë herë për para muaj të Ramazanit, kemi dita të agjërimit, sikur është dita e hanë dhe dita e ejte. Apo i kemi 3 ditë e mesit të muajt si pas kalendarit hijri. Do me thonë këto janë ditë vullnetare, ditë për të cilën pejgamberi alayhi salatu wassalam na ka preferuar të gjithëve, edhe na ka mësuar me edukatën e tij se duhet t'i agjërojmë. Mirë po s'na ka bërë obligative pasi që nuk kemi ajete strikta apo kompetente për ta dita. Mirë po për ditat e muajit të Ramazanit kemi suret e tëra, kemi ajetet e tëra, kemi fjalë të bollshme për të cilën na ka përmendur Allahu i Madhërisht. Dhe për atë shkak nuk duhet të harrojmë se duhet të shfrytëzojmë. Duhet të shfrytëzojmë maksimalisht ditë dhe natë, se si të mbijmë deri në atë gradë të cilën Allahu i Madhërisht na përmend në ajetet kuranore. Pra, sa për fillim për hyrjen e kësaj teme, do të përmendim fjalën e Allahut të Madhërisht ku në Kur'an përmendet thotë: Astaghfiru billahi bismillahir rahmanir rahim. Wa idha sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'ani falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun. Do të thotë Allahu e na përgjigjet dhe na drejtohet neve duke na thënë: Wa idha sa'alaka 'ibadi, edhe kur të pyesin për mua, do me thonë për Allah, është pyetje direkte për Allah. Kur të pyesin për mua robërit e mi, anni fe inni qarib, ujibu, thotë përgjigjuni, da'wat ad-da'i idha da'ani falyastajibu wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun. Thotë përgjigjuni, unë i përgjegjem lutjes që më lutet mua kush thirrës i dha të ajnë, ai i cili më thirr, edhe e i thot Allahut: O Zot, ja Rab, ma mundso këtë apo këtë. Allahu thot: unë i përgjigjem asaj ftesës dhe thirrjes tote. Ndërsa në një fjalë tjetër të Kuranit Allahu thot: Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Dhe kur të më thirrni mua, thot Allah, astajib lakum, unë ju përgjegjem thot ftesës suaj, unë ju përgjegjem thot thirrjes suaj. Të nderuar, a nuk është mëkat? Edhe atë nuk të thuash lirisht një ndër mëkatet e mëdha,
Kur Allahu neve na drejtohet, më thirrni mu që unë t'ju përgjigje. E përse ne në këtë muaj të mëshirës të mos i drejtohemi Allahut të Madhërisëm? Përse ne të mos i drejtohemi Allahut duke i thënë ja Rab, o Zot, na largo gjitha problemet të tona të cilët i kemi gjatë jetës tonë. Na largo brengat të cilat i kemi në mesin e familjes tonë. A mos vallë, ndoshta nuk kemi kurfar probleme. A mos vallë, ndoshta nuk kemi kurfar brenga të ndëruar. Të mos harrojmë se për një punë shumë të vogël, si rob, krijes e dobët të cilat jemi në këtë rrugë toksore, i drejtohemi kujt? Ndonjë kryetare të shtetit, ndonjë kryeministri të shtetit, ndonjë drejtorit, ndonjë zavenci, ndonjë njeriu i cili është pak a shumë më i fuqishëm se ti. I drejtohemi duke thënë, o ti njeri, ma mundsove, ma drejto, më ndihmo. E kur robrit të Allahut në këtë botë ja kemi leju vetvetes që t'i drejtohemi, edhe t'i themi se na mundso dhe na ndihmo, e kush jemi na që mos i drejtohemi Allahut të Madhërisëm, i cili na krijoi, i cili na dha mendje, i cili na dha shqyse të pamundësit, i cili na dha shqyse të ndëgjuarit, veshët, i cili na dha shqisat e të folurit tonë gojë, i cili na dha pjesët e organeve si nuhatje në undër, i cili na dha pjesët e organeve të trupit tonë duart, i cili na dha pjesët e trupit tonë këmbët. E përse të mos e shfryzojmë rastin vëllezër, edhe t'i drejtohemi Allahut, e Allahu subhanahu wa ta'ala na thot ud'uni astajib lakum. Ju më drejtoni e unë t'ju përgjigjem. Si do t'na përgjigjet Allahu kur që ne Allahu nuk e lusim? Si do t'na drejtohet Allahu? Apo si do t'na përgjigjet neve Allahu me madhrinë e tij kur që ne nuk i drejtohemi Allahut? Të nderuar, të mos harrojmë se ne e dim se namazet janë obligative, farz. Ne e dim se namazet janë obligim nga ana e Allahut, por të mos mendojmë se në xhenet shkohet vetëm se me faljen e 5 kohëve të namazit. Vallahi, ju mos bindet askush vetvete. Se mund të thotë dikush se unë i kri 5 kohë të namazeve dhe jam njeriu më i mirë i cili ekziston. Jo. Nëse e kry namazin por nuk i moral, etik, e religion, fetar, në qoftë se e kry një ibadetin lutje në Allah, ndërsa nuk i drejtohesh Allahut me duaja, me lutje, në qoftë se e kry namazin ndërsa nuk i ndihmon vëllaut tënd, koshis tënd të pa, farefisit, miqësis, fukarave, të doptit, të sëmurit, edhe ashtu me radhë. Nuk mund t'i thuash vetvete se jam besimtari, sinqert apo i mirë. Allahu në Kur'an thotë qad aflaha al-mu'minun. Kanë shpëtuar thot ata njerëz, ata besimtarë. Alladhina hum fi salatihim khashi'un. Ata të cilët e falin, e adhurojnë Allahun, e falin namazin me sinqeritet të plotë. Mirë po tash në këtë kontekst të kësaj fjale është fjala Allahu ku vërtetohet për çka? Alladhina hum fi salatihim. Do me thonë ata të cilët në namaz nuk kanë sinqeritet. Është konkretisht pyetja tash për namazin. Mirë po, nga anë tjetër, pejgamberi alayhi salatu wassalam, i dërguari Muhammed sallallahu ta'ala alaihi wasallam thotë: ai i cili agjeron edhe është i sinqert në bindjen e tij me sinqeritet të plotë për agjerimin
për mbajtjen e atij agjerimit të Ramazanit. Lutjet e tij do të pranohen. Duat e tij do të pranohen. Do me thëmë këtë kontekst të kësa fjala hadith e pejgamberi a.s. drejtohet me cilën? Me dua, me lutje. Do me thëmë lutjet e tij thot Allah, pejgamberi a.s. se Allah do t'ja pranon, edhe nuk do t'ja kthen. Nuk do t'ja lën duart e tij bosh kur do t'i zgat duart për në qiell. Pse? Pasi që pejgamberi a.s. çka thot në një hadith, vëllezër të nderuar. Qibletu salat el-Kaaba. Thot kibleja e namazit që na është Ka'bja. Wa qibletu dua, edhe kibja e lutjes e dua si na është es-sama. Thot qiell. Do thot kiblia e namazit është Ka'bja, ndërsa kiblia e duas dhe lutjeve është qiell. Drejtojmë edhe duhet i drejtojmë duart e tona, duke ngritur në qiell dhe duke thënë ja Rab, na fal neve, duke thënë Allahumma rabbi gfirli warhamni, o Zot, më falë mua dhe më mëshiro, pas jam mëkatar, jam gjunahtar, jam njeri i dobët dhe më ke krijuar ti. Kam mëkate në çdo frymëmarrjen time, të mos mendojmë se njeriu nuk ka mëkate, të mos mendojmë se njeriu nuk ka gjunahe. Pasi në çdo frymëmarrje tonë të cilën e marrim frymën, në çdo gjumin tonë, kur do të bimë dhe do të flejmë, mund të futemi në gjunahe në mëkate vëllezër të nderuar. Dikush më thotë se si do të futemi në mëkate në gjumë, duke ndëruar lloj-lloj ëndra me të cilën ke radhë dhe ke fletë. Nuk e thonë a'udhu billahi minash shaitanir rajim, o Zot, më mbroj nga mendimet e djallit apo shejtanit. Por ke ra nga kafeanët, nga vendet e trishtuara për të cilët nuk i takon një besimtarit muslimanit. Nuk e ke pas prindrit tënë babaj, nuk e ke pas nanën tënde, nuk e ke pa në fletje as bashkëshortën tënde gruan. Ke ardhë edhe ke ra me njerë në gjumë dhe me njerë të ka kapruar gjumi. A nuk ka mëkate në ato momente? A nuk të ka gjumi në ato momente me gjuna me kata? Pse? Ose ke ardhë njeri i cili je në atë moment të alkoholit, ose ke ardhë njeri i cili ndoshtë të mëzdovë Zoti ke humbë në për harame ka zinje të lloj-llojshme, për të cilët Allah inshallah i shkatëron në çdo moment dhe çdo rast. Pse? Pasi që ata njerëz të cilët mirën me gjoja të tilla edhe i udhëzojnë rinin tonë në humbje në delalet, duhet bëjmë dua në çdo moment dhe themi o Allah, shkatëroj ata njerëz. Shkatëroj dhe pa kur farë frige, mos merë frigën vetë-vete, po jepi kuraje vetë-veti, jepi vullnet dhe jepu të tjereve, dhe lutju Allah, duke thënë se zullumqarët, ata të cilët bëjnë zullum fes dinit të Allah, Zoti t'i shkatron, ndërsa ata besimtarë të cilët e kanë humbë në rrugën e tij, Allahu ta udhëzon dhe t'i zbut zemrën e tij. Do të thotë janë dy dallime. Besimtari që ka humbur rrugën e tij, Allahu ta udhëzon. Ndërsa pa besimtarin i cili gjithmonë është në humbje, edhe i fton të tjerë për në harame, Allahu ta shkatron. Të nderuar besimtarë, do ta përmendni edhe thënien apo shembullin e Ibrahim Edhemit, rahimahullah. Ibrahim Edhemi ishte një njeri shumë i devotshëm, shumë i sinqert në dinin e Allahut. Edhe për shumë pyetje e pyetnin atë. Ishte nga Basra e Irak. Edhe duke lëvizur, duke shëtitur në atë moment,
besimtarët i drejtohen Ibrahim Edhemit, duke thënë: O Ibrahim Edhemi, thotë ne i lutemi Allahut për Allahu, nuk i pranon duat apo lutjet tona. Ne i ngrejmë duat, mirë po Allahu për fat nuk i përgjigjet të ftesës apo thirrjes tonë. Të mos harrojmë se Ibrahim Edhemi ju përgjigj shumë shkurt, mirë po qartë. Do të thotë shkurt me fjalë të shkurtra, mirë po me një qartësi shumë të madhe, me një domethënie, me një kuptim shumë të madh. Në një, thotë ju e njihni Zotin e juaj, thotë ju e njihni Rabbil Alamin, e njihni Allahun i cili krijoi tokën dhe qiellin dhe gjithçka. Dhe thoni se Allahu është një dhe s'ka tjetër post tij. Mirë po, thotë nuk i zbatojni urdhrat e Allahut. Nuk i zbatojni urdhrat për të cilën e ka urdhëruar, domethënë, i madhi Allah. Në 2, thotë ju e lexoni thotë cilën? Kur'anin. E lexoni fjalën e Allahut, shpalljen e vetme të pastër. Mirë po, nuk e praktikoni fjalën e Allahut. Allahu në Kur'an thotë: Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Thotë unë jam shpallësi, unë jam ai i cili e shpall cilën këtë Kur'an, dhe unë jam mbrojtësi i fjalës time, domethënë të Kur'anit, të dëruar. Nuk duhet të harrojmë se në këtë muaj, siç e tham fillim, është edhe fillimi i shpalljes së Kur'anit. Është fillimi i shpëtimit të kësaj toke. Mirë po, në qoftë se ne vetëm se e lexojmë me sytë tona, ndërsa goja jonë asnjë harf nuk e thotë, është mëkat. Është mëkat, pasi që ne nuk e praktikojmë në praktikat e. Atëherë vetëm se sytë tona shohin atë Kur'an, ndërsa në praktik goja jonë dhe shpirti jonë nuk e shijon atë kënaqësi të leximit të Kur'anit. Andaj, edhe në shtëpitë tona kur marrim Kur'anin dhe e lexojmë, të mos harrojmë vëllezërit e nderuar, se duhet ta lexojmë. Mirë po, hiç më shumë në televizin ato buzët e tua dhe në kuptohet se me të vërtetë jenë një lexim të Kur'anit e jenë në mënyrë direkt në kontakt me Allahun e Madhërisht. E kjo është ajo se ne e lexojmë Kur'anin, mirë po, nuk e praktikojmë. E treta, thotë Ibrahim Edhemi se thoni se shejtani, djalli është armiku jonë. Mirë po shkojmë mbas fjalëve të shejtanit. E nderojmë, si e nderojmë? Duke do të thotë se shejtani kush është ai njeri i cili e nderon. Po e nderojmë të vëllezër, pasi që nuk vim në xhami të falim namazin, pasi në shtëpitë tona nuk falim namaz, pasi që nuk kemi nder dhe respekt ndaj prishërve, baballarëve, stërgjishëve dhe ashtu me radhë, pasi nuk kemi respekt ndaj të dërguarit Muhammed alayhis salam, a nuk e nderojmë domethënë shejtanin? Po shejtani thotë ti mos shkon në namaz. Shejtani thotë ti mos e ndero plot. Djalli thotë ti mos e respekto prindërin tënd. Dhe ashtu me radhë dhe me radhë. E kjo e dim se është armiku jonë, djalli, por prapë domethënë e nderoj dhe shkoj pas tij. Në 4 thotë themi se i takojmë sunetit apo popullit të Muhammed sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Mirë po përkundrazi, nuk shkojmë pas urdhrave të sunetit të pejgamberit alayhis salam. Domethënë nuk i falmi sunetet. E falmi farzin, sunetet as xhami, as shtëpi as kërkun. A nuk është mos praktike sunetit të pejgamberit alayhis salam? Domethënë hikmi në
Çka? Duke menduar se vetëm se 4 farz i kemi obligim, 2 farz në sabah, 4 farz i kemi në drejt, 4 farz i kemi në kindi, 2 prap i kemi në akşam, 3 dhe 4 në yatsi, vëllezër të nderuar. E ku me të këto sunet e tjera? A nuk është mos respektim i sunetit pejgamberit alayhis salam? Mos jemi më të mençur si dërguari Muhammed alayhis salam, i cili ju ka përkull Allahut me sunetet e tij. Po mos harrojmë se në sunetet ka farze, nisë sikur se ka në farze. Po në farze ki sunetet si shka dhe sunetet. Andaj, pejgamberi alayhis salam thotë në qoftë se doni të më terroni dhe më respektoni mua, çka duhet me bë? I ndan në 3 kategori, kauli, fiili dhe tekri. Pejgamberi alayhis salam thotë suneti im apo praktika e ime është atë të cilën e kam thënë unë si dërguari Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Atë të cilën e kam thënë, atë të cilën e kam praktikuar, edhe atë të cilën e kam përgjigj vetë unë si pejgamber alayhis salam. Do me thonë thonjë të pejgamberit alayhis salam, praktikat e pejgamberit alayhis salam, përgjimet të cilat i ka përgjigj vetë i dërguari Muhammed alayhis salam. Pasi që mos harrojmë se ka pas sahab, kur diçka ka bërë, pejgamberi alayhis salam thotë unë nuk e kam bërë se sunet, mirë po e ka përgjigje. Ka thonë është vepra e mirë, është punë e mirë. Andaj, vëllezër të nderuar, të shkojmë pas urdhrave të dërguarit profet Muhammed alayhis salam, pasi që është një pasqyrë pastër e kësaj luze të kësot. Ashtu siç është Kurani, është edhe i dërguari Muhammed alayhis salam. Jo rasisht, edhe në deklaratën e parë, edhe ku e ka thënë, edhe thuhet se vetë Ademi alayhis salam. Thuhet ashhadu an la ilaha illallah, besoj dhe deklaroj se Allahu është një dhe s'ka tjetër post tij, wa anna Muhammadan rasulullah. Edhe se Muhamedi alayhis salam është rob dhe i dërguari i Allahut. Do me thonë, e ka me një mitar, me një fjarën e Allahut dhe fjarën e dërguarit e tij Muhammed alayhis salam. Ka pas shumë pejgamberë tjerë, mirë po i vetë ishte kush, i dërguari Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Andaj vëllezër të nderuar, nuk duhet të harrojmë se në pikën tjetër të cilën e përmendën dhe Ibrahim e thotë, donin të shkonin në xhenet. Edhe thonin çdo kohë të namazit në shtëpitë tona, para xhumit dhe çdo kohë në rrugë, o Zot, mos probleme xhenet. Mirë po, thotë nuk vrapojni për me xhenetin e juaj. Nuk vrapojni, nuk nxitojni për mu futur në xhenet. Por vetëm thoni, inshallah, Allah është probleme në xhenet. Për atë xhenet duhet të meritojmë. Por atë xhenet duhet të meritojmë, vëllezër të nderuar, gjithmonë. Në çdo sekondë, në çdo minutë, në çdo orë, çdo ditë, çdo javë, muaj apo vit. Duhet të vrapojmë, nxitojmë. Ashtu siç nxitojnë edhe sahabët e pejgamberit alayhis salam. Ashtu siç nxituan edhe shokët e të dërguarit Muhammed alayhis salam. Të mos harrojmë se kishte një nga sahabët të cilët e kishin të garantuar xhenetin përderisa ishin edhe gjallë. E kishin të garantuar nga ana e Allahut, zbashku me Muhammed sallallahu alaihi wasallam, zbashku me Abu Bekrin, zbashku me Omerin, zbashku me Aliun, zbashku me Uthmanin radiallahu anhu. Do me thonë me edhe khalifet tjerë. Mirë po, a mos vallë ato si khalife, a mos vallë ato si sahabë. Thënë pasë që nga ka garantuar Allahu xhenetin, ne, stop, e në, po dhe nuk nëzitonë. Jo, për kundra si fituan koraje edhe më të madhe për të nëzituar për në xhenetin Allah, për të nëzituar për shpërblimin Allah. E kjo është fitim i Allahut. Kjo është një
fitimtar për njeriu kur nëziton për në xhenetin e tij. Thotë ju doni të shpëtoni nga zjarri, mirë po futeni në zjarr. Doni shpëtoni nga zjarri, mirë po futeni, nxitoni, vrapojni për të futur në zjarr. Të mos përsëritë, po si vrapon njeriu, vrapon duke vrapuar mos haramave. Mbas ndalesave të cilat na ka ndaluar Allahu strikt me fjalët e tij të Kuranit. Thamë edhe në fillim, se nuk ka njeri pa mëkate, nuk ka njeri pa gjëra. Mirë po, të mundohemi atë mëkatet e tona të jenë të rralla edhe të vogla. Të mos mundohemi të ja shkojmë njëri tjetrit. Nëse kim ka shani herë, unë 5 herë të shkoj. Në qoftë se ki ma kam shumë një shuplakë, 5 shuplakë të t'ja shkoj. Në qoftë se ki u ka hideruar me mu njerë, unë për i natë të këti 5 herë të t'hideruar. Pa jo futje në zjarë, nuk është në citim për mu larkuar nga mëkatet e para, për futje në zonë. Thoni thotë se është vdekja hak. Mirë po nuk e mendoni vdekjen e juaj. Kur e mendoni vdekjen e vëllezër? Parashtro pyetja për të gjithë ju tash të shkajnë. Kur e mendoni vdekjen e vetëm se të vërejzat? Vetëm të vërejzat ku shkojme edhe nga frika, nga tuta se qërë gjitho vërejzat kanë, me siguri do të vdesë e po do të vdesh, o vajdoshë, do të vdesh, se sigur Allahu të t'jep edhe 150 vite, edhe 200 vite jetë, vallahi nuk i kishe dashtë askush. Me thonë, dikush inshallah jeton, 150 vite i kishe thonë inshallah jeton. Ajo është dëshira Allahu. Por, unë e di se sa do t'jemi fuqishëm, mund t'a paramendoj se sa forcë kuve do t'kem, edhe pse vetë në gjonë e dinë Allahu i cilën të ka krijuar nëse në një. Por, duke i parë do shembuj nga India, nga këtë diçka ne krejnë, ka njerë të cilët jetojnë 139 vite, të cilët ju ka dhënë jetë dikujt 140 vite Allah. Por, e pash një emision para mos të më një mujtjes në ty, kishë ndruar një loke në Indi 137 vite. O vëllezër, çka të shofsh? Me foto e këshin zërë, çka të shofsh? E rras kapitull total. Andaj ta shfryzojmë rinin tonë. Ta shfryzojmë atë cilën na ka dhënë Allah. Ta shfryzojmë kohën, se pejgamberi alayhis salatu wassalam thotë ummeti im është ai ummeti i cili do të jetonë në mes të viteve 63, 64, 65. Çka është pas 63, 70, 80, 90, 100, mbi 100, ajo është vundi dhurat nga Allah. Do të thotë njeriu 100 vjeçar, edhe nëse ka bon, ai mirët për të madhe. Në qoftë se e merr dikun dhe e fut, ti do t'jesh ai dëshmitar jetë. A do të mirët si dëshmitar ai person ka gjigje suprem? Jo. A do të mirët si dëshmitar ai njeri për të shka? Jo, pse se? Aq ka ma mendja, aq mundet të kapë mentaliteti i ti. Jo rasti që dhe pleqëri të thonë, e kemi ndëgju nga pleqëri të thonë, njeriu 2 herë për të fëmi. Kur është fëmi, edhe kur plakët shumë vite, dhe nuk t'i nëzgjohë, dhe luën fëmit, apo nipnit të posë, tërnipnit e ti ma plakën, dhe thotë edhe unë jam paras me ju, edhe vërtetë, është paras. A ti mos ja prish qefë. Jo rasishtë të të përmeni edhe një thënje, një shemë Muhammedit alayhis salatu wassalam, ajo vlenë për ju pleqëni, do më thonë tu shka jeni, që mos demoralizoni, mos mërzit të shemë plaku si plakë. Një plakë, në kohën e periudës pejgamberit alayhis salatu wassalam i drejtohet të dërguarit Muhammed alayhis salam duke i thënë, ja Rasulullah, a do të futën, a do të hinë thotë unë në xhenet? Pejgamberi alayhis salam të shkëtë, thotë jo. Plaka të moralizohet, mërzitët, si thotë, i dërguari Allah, kur ai thotë me thotë ka futur, thotë nuk do t'ish në xhenet. Dhe vazhdon në rrugën e saj. Pejgamberi alayhis salam me buzëqeshje frapon dhe përqafon plakën,
duke I thonë, oj no, është e vërtetë se nuk do të futesh në xhenet, pasi në xhenet ti do të jesh e garantuar, do të shkosh në xhenet. Mirë, po do të shkosh jo në këtë moshë ka e ke, por do të shkosh ndoshta 25 vjeçar. Do të thotë atje do të shkosh e re. Edhe plaku do të shkon i ri, nuk do të shkon në moshë 70-90 vjeçar. Atë din më së mirë ti Allah. Edhe pse ka mendime, do të thotë të lloj-llojshme që ja 25-30-40 vjeçar. Pra I lutmi Allah, që Allah inshallah leqërve tonë, popullarve tonë të vjerë shëndet të mirë dhe të jenë mentalisht të mirë dhe të kujdeshëm spari për vetë vetën, pastaj edhe për ne. Të jenë të dobishëm pasi që kemi nevojë për pleshën. Vallahi nëse tërë tokën I marrim dhe I humbim pleshën, vallahi nuk ka farë lezet për ti kjo dynja. Pse? Pa fëmijë dhe pa plakun kjo tokë, a do të jetonte? Nuk do të jetonte. Kjo tokë, a do të qëndronte? Nuk do të qëndronte. Pse? Një zot, nëse e ki për diçka, të ne këtu në përfshatra, të ne qytet s'kena shemull shumë raste, por në përfshatra I kivurë. Në qoftë se nuk I din hudutin e vetë, një person shkon të plakut e baba e thotë baba, nuk e hudut jetë. Se në murve këshita, I dhimët hudutit prej sufrike, se ndoshta të t'japë. Edhe ku shkon pranë të babës? Po në respektojë babën me çdo sen, respektojë plakun me çdo sen. Pejgamberi alayhis salam thot për të respektuar një të moshuar e di që duhet me bo. Nëse sheh të moshuarin I cili është për atë, mos vrapohet të kalzohesh ti I fort, dash me shpejtësi me hapët e tua, ta kalosh dhe shkosh ndoshta 1 kilometër para atij plaku dhe thuash a shef se do të më kallosh nitin Allah. Po jo për të kalluar për ta merr. Ai plaku ka pas shëndetin ton shumë përpara. Mirë po, mosha e bët vetë, koha e bët vetë. E qka duhet bësh ti? Rrinë krahun e djathtë, që nëse ai I moshuari, qoftë baba jo, qoftë gjyshi jo, qoftë kushia jo, po qoftë kush tjetër, qëndroj prapa dhe në qoftë se ka dhe një problem shëndetësor, mbaj për krah, të mos rëzohet, të mos murën, të mos bjenë në tokë dhe të vendë në një kënd, apo krah për të diçka unë. Ajo është respekt në të moshuari. Ajo është respekt për të cilën e ka edukuar, do të thonë pejgamberi alayhis salam. Andaj, bani dua, bani lutje dhe thoni, o Zot, ja Rab, epja shëndetin të moshuarve. Epja shëndetin pleqërve. Epja të mira dhe mundësoja të jeton dita të zbarta dhe të mira gjatë jetës e vetë. Mundësoja që përfundimi jetës së tij të jetë me buzëqeshje, me kënaqësi të mëdha familjare dhe rrethit të vet. Se mos harrojmë se ndoshta rinia nuk ka deri. Por I moshuari në këtë kontekst të kësaj fjale, të hadithit dhe thonjës Ibrahim Edemit, në kontekst se respekti ka unë se I moshuari, jo vetëm se e ka detin e familjes e vlatit të vajzëve, gruas, bashortës, rejësve, vallahi e ka detin edhe të kushive të tjerë. Pse se kanë jetuar përpara atë katonar, edhe e di se si ka qenë jeta me kushin e tij. E di se si ka qenë jeta e kurdisur përpara. Shembull konkret në një pandemi vëllezër të nderuar. Pandemi për të cilën Allahu a'lam mos e di tjetër. Për të cilën nuk duhet të flas asnjë. Se është apo nuk është. Apo forma se si ka, apo prej kujt ka dhe që shka. Ne dim se sprovat janë të Allah. Dhe pa caktim të Allah nuk guxon as sen pa. Mirë po një pandemi, djali me babën nuk shifët. Me një pandemi, vlau me vlau nuk shifët. Me një pandemi, ku jemi sprovuar, djali me motrën e vetë nuk shifët. Të nderuar, do të thotë aq shumë jemi të ndarë nga frika, nga panika e madhe, me çka me një virus grimës shumë e vogël
cilën nuk mund ata shohë. Ja, është provë Allah. Por pse? Nga mos respekti familjarë mes veti, nga mos ndera familjarë mes veti, nga mos hyrja dhe dalja familjarë mes veti. Tash, e rinia qëma, i thot vllaut, kushërimi, dhe shëmera, eja ta pim ka një kafe, mirë po nuk i thot shtëpinë e vete, janë kafe. Pse? Frigot në mos valë, bashkëshortja e vete, gruaj e ti, do t'jedrojë. Vlezër, po kur ju lindi a i baba e nata ata fëmija, a kena ato gratë e tona? A ishin ato bashkëshortet e tona? Nuk ishin. E kush janë tash, të mos fut në të shërtem se në të shërtem në ka dhe kamer, me një doktor Hoq Shefket Krasnishun, me një fjallë të vogël e nxerën pre kontekstis fjallës dhe e bërën aqë madhe, sa që nuk duhet të fut në detaje tash e thote dikush këshuan e këni, por nga mos respekti dhe ndera për të cilën e kemi njërin dhe tjetëri, edhe mos ftesa jona për shtëpitit tona, Allahu një ditë në sprovon. Inshallah, Allahu në mëson që këtë sprovë të cilën e kemi ka moment, sa më shpejt për hir të muajt e agjerimit, të cilët jemi për ibadetit tona, lutjet tona të cilët i bëjmë, Allahu inshallah sa më shpejt që të largon dhe të hek ka kërëmuzat të sot. Që të mujtë të funksionojnë në jetën tonë normale, ashtu se shkëpojnë Allahu. Vëzët dhe dërgojnë. Duke pas parasysh se pejgamberi alayhis salam, kur është pyetur nga disa sahabë duke thënë se ai dua, cila dua është më e pranuar. Pejgamberi alayhis salam çka ka thënë? Thotë duaja për lutja më e pranuar për gjithëkohë është përfundimi i mesës e natës dhe në përfundim të namazeve obligative fazëve. Do me thëmë, çdo kohë të pjesës së natës, të qohemi pak, të relaksohemi, jo vetëm tash në syfit, po të qohemi çdo natë. T'ja pajmë pak vetës atë gjumë, stop. Të qohemi 2 natës dhe të themi, ti drejtohemi Allah, alhamdulillah, që më pas ka dhënë frymende. Pasi që në qatë moment pranohet duaja mos e shkut. Në qatë moment të drejtimi jonë me duart lartë nga qielli drejt Allahut, Allahu thot i përgjigja filestat dhe nuk i kthem Allahu, nuk i lën duart e tona poshtë pa i pranuar. Se na ka garantuar nëpërmjet Muhamedit alayhis salam se duart e një besimtari të sinqert i cili i ngret duart nga unë, të mos dyshon as pak se asnjëherë nuk do të kthehej ai mbrapsht. Sikurse në kohën e Aishës radiallahu anha, e cila fukarave të varfërve asnjëherë dorën e saj nuk ja kthente mbrapsht. Edhe zakonisht gjithmonë kur jepte sadaka dhe dhëronte diçka, Aisha radiallahu anha diçka praktike vëzë ka pas. Nuk ka pas sikur ne, kur dhon një pjesë të sadakas, edhe kthe kryt kohë tjetër. Jo, ja zgatje dorën kështu. Edhe kur e pyetën Aisha pse, ajo kon nëna jonë vëzë të nderuar. E pyetën përse, Aisha radiallahu anha diçka tha, që mos e nënvlerësojmë të varfrin, fukaran, dhe dora ime të qëndron mbi të varfrin. Jo, dora ime të qëndron ndër dorën ati të varfrit. Shikjo çfarë mendimi ka pas Aisha radiallahu anha. E ku jemi tash na? Ne vetëm se, jo vetëm që i përzotëm e fukarat, por para një fjalë të hajrit, thuaj në qoftë se s'ke, thuaj Zoti, Allahu të lasht, Allahu të lehtësot, Allahu të ndihmoft. Ne asat, as këtë. Andaj vëllezër të nderuar, pasi që jemi në muajt e agjerimit, të mos e zgasë dhe shumë se nuk e di edhe sau zgasë dhe shumë, do të përmendni për së fundi edhe fjalën e Allahut. Ku në një ajet kuranor thotë, tubu ila Allahi tawbatan nasuha. Thotë, pendohuni para Allahut me një pendim sinqert. Të pendoheni dhe të themi, o Zot falna neve, udhëzona neve, mbarsona neve, drejtona neve,
udhëzoj familjarët e tonë, duke po duan Allahumma rabbana ighfirli wa li walidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Duke ju po dua Zotit dhe duke i kërkuar falje për robët e familjes tonë, për të vdekurit dhe ashtu me radhë. Duke kërkuar falje tobe te Allah për mos agjërimin e këtyre ditëve të cilët i kemi Pse? Pasi që vëllezërit e nderuar, pasi që para se ta përfundoj, unë do të bëj edhe një dua tjetër, pasi që sot, për fat, edhe pse dëshira ime, zemra ime ndoshta ka qenë që të jem mesin atyre vëllezërve. Edhe besoj që edhe dëshira e hoxhës tjetër edhe shumë tjerëve, ndroi jetë një profesor i im, profesor dietar, alim, i medreses, i sabeu të Shkupit, i cili tërë jetën e tij e sakrifikoi në diturin në atë medrese. Hoxha i nderuar Recep Yusufi, e keni dëgjuar ndoshta nga njerëzit. Allahu e mëshiroft, i bën dua dhe lutjes bashkë me ju, inshallah Allahu për hir të sakrificës së tij, për diturinë të cilën na dha neve si talebes parjerë. Edhe gjithë atyre tjereve, pasi që një periudhë ishte edhe mufti i qytetit të Shkupit, Allahu inshallah e shpërblen në xhenet. Allahu inshallah e gradon me gradën e tij më të madhe të cilën e ka. Allahu inshallah ja lehtëson ditën apo momentet kur do të mirët në pyetje. Andaj vëllezër të nderuar, respektoni dhe bëni dua lutje për secilin. Respektoni dhe nderoni ata të cilët ju kanë mësuar leximin e Kuranit. Hoxhën e juaj, qoftë hoxh, apo xhamati thjesht, edhe xhamati thjesht, i cili ta mëson fjalën e Allah, edhe ai për ty është hoxh. Edhe ai për ty është ai i cili ta ka mësuar fjalën e Kuranit. Andaj e lusë Allahu gjithashtu unë personalisht që hoxhës tim, Shejkhul Haxhikanis, i cili në fjalët e para mi ka mësuar të shkronja së fjalës fjalës arabe të Kuranit. Allahu inshallah jep shëndet, edhe inshallah Allahu ja jep gjitha të mira, edhe gjitha atyre të cilat mundohen që t'ja mësojnë njëri tjetrit leximin e Kuranit. Pse vëllezër të nderuar? Pasi që çdo i ri në këtë moment, në këtë kohë, kur t'i bën 7 vjet fëmijën e vet, e shtin në shkollë, edhe pasi e shtin në shkollë, e shtin në një kurs të gjuhës angleze, e shtin në kurs të gjuhës frenge, gjermane, turke apo kujt diçka. Unë nuk jam kundër asaj. Jam, elhamdulillah, që çdo i ri, çdo fëmijë të dinë çdo gjuhë të huaj, pasi që ajo është pasuri, dituri. Mirë po, paraprakisht çdo prind, obligimi i parë është që kur ai të fillon dhe të mëson alfabetin e gjuhës antare të nënës së tij dhe prindërve të tij. Shembull ne shqip, ta mësojmë bazën e gjuhës tonë antare të shqipe. Atëherë, thonjën e dytë apo fjalët e dytë për të cilën duhet të mësojmë, është fjala e çti Kuranit. Pse? Pasi që është fjala e Allahut. Edhe është obligim dhe përgjegjësia jonë që t'ja mësojmë secilin. Është turp i shekullit 21 që dikush të mos din ta lexojë Kur'anin. Vallahi është turp i madh që dikush mos din ende ta merr Kur'anin, ta nxjerr dhe ta shpjeton e ta lexon. Jemi në shekull kur shumë veta duhet jo vetëm se ta lexojnë, por edhe të mundohen të përkthejnë diçka nga Kurani. Pse? Kemi lloj metoda ku mund që ta lexojmë Kur'anin dhe të mirëmi me përkthimet apo komentet e fjalëve të Allahut. Andaj vëllezër të nderuar, e kam fjalën për gjithkund i cili nuk din ta lexojë Kur'anin, le të mundohet maksimalisht me atë vetën ta mëson fjalën e Allahut. Ta mëson diturinë për të cilën na ka dhënë Allah, se dituria e vetë në këtë botë, në këtë rrugësor, është Kur'ani dhe nuk nxirret asgjë nga njerëzit tjerë jo islam, përposja ata përfitojnë nga libri jo i shenjtë, Kur'ani, se Kur'anin Allah nuk na ka dhënë veç neve besimtarëve muslimanë, por jo ka dhënë gjithëve në rrugën toksore. Edhe ai i cili e merr dhe e shpjeton, ai do të përfiton edhe diturinë, ndërsa ai i cili e mohon edhe nuk don të udhëzohet dhe drejtohet pas asaj, atëherë kuptohet se edhe Allahu do t'ia
vëllazë do t'ja kërkon zemrën e tij, pasi që ai nuk ka dëshirë që ta shqon fjalën apo emanetin e Allahut atje ku duhet. Të nderuar besimtarë, nuk duhet të harrojmë se jemi thashë edhe pjesën e dytë, domethënë të agjerimit. Unë për së fundi vetëm se një apel të vogël do të them për të gjithë ata të cilët nuk agjeruan dhe agjeruan. Çka përfituan ata të cilët agjeruan këto ditë? Përfituan adhurim, përfituan ibadet, përfituan lutje, dua dhe ashtu me radhë, përfituan shpërblimin e Allahut, përfituan futjen e çdo personit nga dera me hanë e xhenetit. Ndërsa çka humbën ata të tjerë vagabond, do t'i them me një fjalë konkretisht, edhe pse ndoshta nuk na ka jetë, por ai që nuk respekton Allah, ai që nuk respekton dinin e Allah, ai shumë normale se është vagabond. Ai njeri ka marrë qafë të vetën, ka marrë qafë të afërmit të tij dhe gjithë kanë në rrethin e tij. Çka humbja? Ai ka humbur shpërblimin e Allahut të cilën i përmenda pa përpara. Ai ka humbur shpërblimin e Allahut për me hinë nga dera e Allahut, nga dera e xhenetit rehan. Ai e ka humbur gjithçka, e ka humbur shëndetin e tij, pasi që agjerimi jo vetëm se është obligative, por është edhe pastëri i organizmit të shëndetit tonë. Nuk do të harrojmë se në shtetet e Francës ka një spital i posaçëm ku kurojnë njerëz. Do me thonë i shërojnë njerëzit me çka? Me agjerim. I shërojnë njerëzit me agjerim, duke agjeruar Ramazan. Nuk është i Islamit, por e kanë pasur është e dobishme. Andaj, pasi që Allahu na ka mësuar dhe na ka bërë obligim që ne të agjerojmë këtë muaj të Ramazanit, vëllezër të nderuar, e lutemi Allahun në këto momente që Allahu ata të cilat nuk e agjeruan këto 13 ditë, Allahu inshallah me madhërinë e tij t'ia zbut zemrat e tyre edhe të pendohen, edhe të bëjnë dua te Allahu për ditët e kaluara të shkuara edhe të fillojnë me fillimin, startin e agjerimit. Pse? Që t'ja arrijnë shumë varë pjesës së dytë dhe të tretë të agjerimit, të lutjeve, të shpërblimit dhe ashtu me radhë. I lutemi Allahut të madhërisëm, Allahu inshallah të na bën kabul dhe makbul agjerimin. I lutemi Allahut të madhërisëm, Allahu të jep shëndet gjithë gazetarëve, gjithë muslimanëve, kudo që janë. I lutemi Allahut me madhërinë e tij që të na mbarson duke po dua për vetveten rreth të pa, pasi që e di që vetveten ka më dhunë mëkate sa të duash. Mos mendojmë se xhallar nuk kemi mëkate, por zakonisht mëkate ndoshta shumë herë mund të ndodhen më shumë te në xhallar. Pse? Nëse devijon dhe nuk e themi fjalën e hapur, fjalën e vërtetë, fjalën e shenjtë të Kur'anit ashtu siç kërkon Allahu, dhe ashtu siç ka praktikuar pejgamberi alayhis salam. Jo vetëm se ka gabuar, por e ka devijuar edhe vetveten. Andaj i lutemi Allahut që Allahu dietarë të cilët kanë përfituar dhe përfitojnë ilm dhe mundohen të shpjegojnë Islamin, Allahu t'u ndihmon dhe Allahu gjatë muajit të Ramazanit ja mëson ta tregojnë realitetin, të vërtetën dhe asnjëherë të mos përkulen ndaj asnjërit ndaj të cilët mendojnë se është më i fuqishëm, pasi që fuqia absolute është Allahu dhe të askush tjetër. Të mundohemi të gjithë të shpëtojmë njerëzit të cilët e kanë humbur gabim rrugën e tyre, edhe të cilat nuk janë në rrugë të dinit të Allahut. Të mundohemi të shpëtojmë, të mos mendojmë se veç ne duhet të shpëtojmë, por të marrim edhe ato për krau edhe t'ju themi, o vllai, e di se ti mendon se je pelikushi, po nuk je askushi, drejtohu, udhëzohu, bën tauba për Allahun, se Allahu pranon taubën. Jo rastësisht në një dua të një dietare, kur një dietare përmend dhe thotë se do të vjen momenti kur Allahu këtë fjalë duku i Allah, pendo për Allah, do ta pranon edhe pendimin e sinaqarit, do ta pranon edhe pendimin e narkomanit i cili e ka përdorur drogën, do ta gjithmonë do t'i merr edhe duat e lutjet e secillit person çdo mëkat i cili ka bën, përpos shirkut i cili nuk pranohet te Allahu i Madhërisëm, pasi që inna Allaha la yaghfiru
është rëgabia. Allahu nuk e farë shirku. Do me thënë t'i bërë shok Allah, atë nuk e pranon. Për t'i bërë shok Allah, atë gabim të njeriu nuk ka shansa teorike që të pranohet. Ndërsa gjithë gabimet dhe mëkatet të tjera, Allahu ja fshin njeriu. Me qka? Me një pendim. Të mos demoralizohemi se kam shumë gabimin, andaj Allahu nuk më fshin gabimet dhe do të fut në zjarë e bizjarë. Por, le ta din çdo kush Allahu, çdo pendim të çdo personi për çdo gabim e pranon se ne nuk jemi ata të cilat caktojnë, vendosmi dhe vulosmi, por është Allahu i cili krijoi gjithçka. Ma bëri Allah dhe se e këmë zgatë, edhe ne një falëndërojmë, walhamdulillahi rabbil alamin.